Atëherë, le ta shohim Palloshin e Belshit. Si da ka kalu gjithë këtë fushat? Një panoramë të shpejt. Palloshi. Bam, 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 bam. Ta e... Oh, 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 oh. Da, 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 da. Oh, bo, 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 bo. Oh, bam. Ha? Bam, bam, bau. Bum. Oh. Bam, bam. Oh. Oh. Bam. Ha? Bam, bam. Oh. Bau. Beep, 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 beep. Ah. Gjuna. Djejmë kesh. Base prandaj e kanë thirë palosh, se... E kanë parë kryeministrin e vendit tim duke bërë kështu. Dhejmë se të një shpirt është kryeministri i vendit tim, më vla. Se mos vetëm këtë bërë i palloshi. I Belshallive. Ta shihje gjithë fushatën Palloshin e Belshallive. Ja që bante. Shikoj. Hajde. Base opozitarëve i bëhet kjefi që e shojnë kryeministrin Palloshin të gjendje, po... Boj, ata janë zemërzi që në qëfëse i bëhet kjefi. Ata janë zemërzi e shpirëzi në qëfëse i bëhet kjefi që e shojnë këtë dirigje Palloshin e Belshallive, kryeministrin.